Mëngjesi, miqdashur të televizionit Dukagjini, përshëndetje për të gjithëve. Këtë diel, mysafiri i kafes së mëngjesit është profesor i nderuar, profesor doktor Rushdi Ushaku, është me prejardhje nga Ulqini, mirëpo që jeton në Prishtinë dhe vepron po ashtu në Prishtinë, është studiues i romanistikës, po ashtu edhe albanologjisë. Mirëmëngjesi, zotri profesor, faleminderit shumë që pranua të realizojmë këtë kafe të mëngjesit së bashku. Mirëmëngjesi, qofshi me nderë. Ju falenderoj nga zemra për ftesën dhe sa për fillim lejoni që të përshëndes stafin juaj të radio televizionit Dukagjini edhe të gjithë shikuesit që po na përqejnë. Faleminderit shumë, është kënaqësia jona që ju kemi mysafir të kafesë mëngjesit dhe do të flasim për rrugtimin tuaj jetësor, kështu do ta hapim edhe bisedën tonë. Po mësimet e shkollës fillore i kam kryer në Ulqinë, 7 vjeçare ka qenë atyre e shkollë, normalen në Prishtinë, se atë botë nuk kishim shkolla shqipe të nivelit mesëm, për mësues pra, informuar. Pastaj, pas kryerjes së normales, kam shërbyer një vit mësues në një fshat të Ulqinit. Një fshat një 15-16 km larg Ulqinit. Dhe udhëtoja për ditë me bicikletë, mëngjes dhe kthehesha pas dite prej mësimit. Pas shërbimit për një viti, mora rrugën për të studiuar në Sarajevë, atë botë, dhe u regjistrova në degën e romanistikës. Në variantin, dhe më thanë, si kishte për disa variante, gjuhë dhe letërsi frenge me gjuhën latine dhe gjuhë italiane si gjuhë ndimëse. Pas kryerjes studimeve, ku si student i dalluar u pata zgjedhur demonstrator. Ajo ka qenë një lloj, një shkallë pak para asistentit, se isha i pa diplomuar ende, asistent veç kur ka qenë diplomuar, demonstrator. Muaja mësim me studentët vitit parë dhe dytë, ushtrime të ndryshme, edhe isha i paguar. Pastaj, në vitin e 4, poshtu, kam qenë inderuar, i zgjedhur për kryetar të klubit të romanistëve. Klubi romanistëve ka zhvilluar një aktivitet të dendur, kulturor, arsimor, me që rast përgatisnim atë botë pjesë teatrale një gjunë frenge, nga autorët frenge, kryesisht. Unë kam qenë, sikur edhe shokët e mi, ndër ata që mirëshin dhe role kështu të dukshme. Ma ne i mereshim me poezi, kishim seksionin edhe të recitimit, muzikës e të tjera. Absolvent, si absolvent i pata kryer të gjitha provimet dhe atë botë për të fituar të themet emërtimin e absolventit pas provimeve të dhëna me sukses përgatite një temë ose letrare, si pas jetës, ose gjuhësore, e cila mbrohej në formë të një diplome për para studentëve, për para auditorit të studentëve, po edhe komisionit prej tre profesorve të letërsisë, se unë e pata marë temën e letërsisë. Dhe hapim i parë në punën krijuese, ka qenë tema femrat në teatrin e Jean Racinit. Figurat e femrave, se si paraqiten në veprat e Racinit. Pas një 6-7 muaj kërkimesh që pata bërë atë kohë, e dorëzova temën dhe shkova për Paris. Ka qenë viti 1962. Paris shkova
për një kohë shkurtër, se atjerë fështire kishim për të marë pasaport të... Edhe më patën sugjeruar nga dega romanistike, si studenti daluar, më patën sugjeruar, i patën sugjeruar sekretariatit atjerë punëve të brendshme, që të më japin pasaportën për qëndrim një mujor, Paris. Në Paris, e pashë se unë kisha nevoj halatria, edhe pse e kisha gjuhën e folur, sidomos letrare, e kisha ushtruar shumë bukur, se mersha pjesë në drama, që i majshin bazë në recitime e tjerë, e ne bashkëpunoshim njëm atë kohë me lektor, francesë, të cilë zdinin asë një fjalë sërbukratisht, qip jose, apo jo, ose kratë o sërbisht, si doni. Mirë po, atje hyra edhe konkurova në një institucionin e Aliancës Franceze, ku organizoheshin mësimet prej niveleve më të ulta deri në ato më të larta. Pas provimit për NUS, test që ishte, mu ata më sugjeruan që me një herë të kaloj në vitin e 4 të studimeve. Edhe të studioja atë vit të kompletoja se vitin e 4. Ashtu edhe bëra, dhe këtu që me 62 dhe 63, unë studiova vitin e 4 dhe atëherë munda diploma e quajtur Diplome Supérieur d'Études Françaises Modernes, diploma e lartë e studimeve moderne franke. Pre andej, u ktheva në vendlinjen time, kreva shërbimin ushtarak, ju drejtova prap njerëzve në komunë aty të kompetent që ishin, për të punësuar në Ulqin, bashkë me të fejuarin time atëherë, aja ishte historiane, e diplomuar poshtë në Sarajev, edhe si duket, unë isha me dy diploma veç, sepse e mbrojt edhe diplomën në Sarajev, kër u ktheva nga Parisi, pra me atë të Parizit, edhe të Sarajevës, diplomën për romanistikë, nuk gjeta punë adekuate që me përshtatej dhe mora rrugët e Kosovës, për Kosovë. Sa isha ushtarë, lezoja konkurset të ndryshme edhe u drejtojë në Gjilan, në të rishtë u martova dhe atje kam shërby 4 vite në gjimnazin Zene Lajdini të Gjilanit. Kam ligjëruar gjuhën gjuhën frenge, letërsin nga pak natërisht, dhe gjuhën latine, kurse shoqja ligjëron të historinë. Aty pastaj, gjatë demonstratave të 68-shit, në klasën time, kishte organizuar, ishin organizuesit kryesor, ku ishe kujdestar klasë të demonstratave, ishin nxënësit e asaj klasë, dhe aty pak ka shumë më kozonin, pëse si kam për cilë që përbajnë dzansat, nuk më përjashtun nga puna, po më ndrun vendin e punës prej arsimit. Ne i të një 6 muaj drejtor i bibliotekës qytetit, pastaj Prishtin, nisa me shkollën normale të Prishtinës, ligjërova një semestrin e parë, prej aty në bashkësinë krajnore kulturës, bashkëpunëtor profesional, asistent në Institutin Albanologjik të Prishtinës për historinë e kulturës kombëtare dhe prej aty me rastin e themelimit të degës gjuhë dhe letërsi frenge në Prishtinë, Universitetin e Prishtinës, bashkë me kolegun Imer Jaka, ishim të partë që i anisim punën në këtë fakultetë. Ai unë gjuhën, ai letërsin. E më ndaj, plëtsohaj me kuadran, me vitet që vinin. Para kësaj, baja gjuhën latine, kështu si bashkëpunëtor jashtëm. Vazhdova dhe ndek të mbaja gjuhën latine, deri erdhën edhe të tjerë, edhe kështu me radhë. Pas këtyne studimeve, u magjistrova në Beograd,
ku edhe u doktorova në vitin 1979. Kurse profesor ordinar jam zgjedhur në vitin 1985. Ky është ai rrugtimi. Pas kësaj kanë vazhdu kërkime në Itali, në Gjermani, përveç Francës, domethënë, në kërkime të ndryshme, që kam pasur nevoj pa tjetër, aty ku ishin bibliotekat shumë pasura. Edhe jam marrë më ndaj me punë kërkimore, botova disa libra, pastaj prej 81-shit. Kam pas kontakte me profesorin Endjer Eqrem Çabejn, i cili më ka dhënë zemër dhe guxim që të merresha që atë botë me probleme mjaft të vështira, po për atë do të flasim ndoshta edhe më vonë në mënyrë pak më detajuar. Ky është pra në pika të shkurtra rrugtimi juaj jetësor, ndërkaq që është interesante që të dihet për shikuesit ton se çfarë ju shtyri që të merreni me studimet e fushës së romanistikës dhe do të na flisni pak më tepër rreth krimtarisë suaj në këtë fushë pra. Ju them të drejtën, dashuria ime më e madhe ka qenë muzika. Edhe po të kisha pas kushte edhe të më kishte inkuraju dikush, do të kisha studiuar muzikën. Pas muzikës, preferenca kam pas për lëndët shkencore, disiplinë shkencore, matematikë, fizikë, kimi dhe astronomi. Nështë pak imaginatë atje buzdetit e më dukte një hapsire pa fund, ka ndiku që une ta kem pak e të zhvilluar edhe imaginatën. Mirë po, në asnjërin prej këtyre degve nuk me pranonin, përshka këse kisha kryer shkollën normale. E në shkollën normale këta landë mësohen ma pak. Ma pak, në fund ma të skufizuar, po skufizuar të orde. Por me theks ma të madhë në landët qëqnore, në pedagogjinë e tjere tjera. Edhe në fund vendosa, thash, po shka unë jam e tjenë bregdetë, me noja edhe për ardhëmërinë time, naturisht. Po, është kur gjahë, mos qofë bile, në është në turizm, pak mos po inkuadruam diku, për të gjuhë të huja. Edhe tha, të marë gjuhë frëngjishtë, nuk disha, fare pak, se ka kishim su shumë pak në shkollë normale, edhe ato, jo, s'kishim pas profesor që ne i kam su ashtu si duhet. Dikur nese, u registrova, morë gjuhën latine, sepse s'kisha mësu kur natyrisht, por me kusht. Italiane pak kisha vesh, vetëm aty ishin gati, ishin barabart me të tjerët, kurse frëngjishtat edhe latinisht aty ishin krejt përgatitur në për gjimnaze, minimum nga 4 vjetë, 8 vjetë që kishin mësuar. Kështu që kam pjenu i pozitë shumë të pavolitshme, por me vullnetin e madhë që kam pasur, me punën e ndershme, të cilën kam ndjekur, pas një viti pune shumë të madhe, besoni 7 deri 8 orë në ditë në bibliotekën e qytetit Sarajevë. Arrita me hyjë në Pinar, kurse në vitin e dytë veç me aktivitetet në klubin e romanistëve. Ishte dëshmi edhe kja që thash, kam qenë edhe kryetari i klubit të romanistëve i zgjedhur, po edhe demonstrator vitin e katërt. Por mas një pune shumë të madhe, shumë të ndershme, se vetëm puna e ndershme, ajo mund të forcoj njeri unë edhe ma tepër. Ajo dhe mahet në mendë, zakonisht. Ju keni kryuar pra një veprimtari të gjatë kështu edhe të kësaj fushë. Na flisni pak rrët të kësaj veprimtarie? Po, mi thamë të drejtën, kur filloha të studioj edhe latinisten, hyrë në një botë shumë të lartë kohësisht për ne, për shumë të afërt për kulturën shqiptare, sepse i lirët ma heret, shqiptarët ma vonë, si pasarës, kanë qenë kontaktu i vazhdushme me këto dy kulturat ma. Pra greke, helene, kulturën helene, edhe kulturën romake, pra latine. Gjeja shumë shprejhe, shumë fjallë që thotë që ne i kishim në Shqipe, ajo më interesante shumë. Edhe
Kurse në gjuhën frenge ma tepër isha I orientuar edhe pse temën që thashe që për ta marrë si absolvent për femrat në teatrin e Zhen Rasinit, kisha mendim të mersha letërsin ma tepër se sa gjuhën në atë botë. Por kur këtu Kosova kishte nevoj edhe për gjuhëtarë, studimet pas diplomike, dhe më thanë që qukë në magistratura të atëhershme, I mora, dhe më thanë, me qëllim gjuhën, pëse ishte disiplin të cilin pak kush e merte, gati kërkosh. Su që atëherë, kur u magistrova, isha magistri I parë në Kosovë I gjuhës frenge. Më në edhe doktorata. Doktoratën e kam marrë thjeshtë nga lamia sintaksis frenge. Kam marrë një lami shumë e fështirë, shumë e ramë, por që mu më ka nëzitë në jetë të gjykoj thellët për probleme tjera, të cilat si romanist I kam shfrytzuar që të njohë ma mirë edhe për mes Shqipes, por edhe Shqipen për mes tyne kulturave të tjera. Kështu që kryesisht në filologi, pra, në interpretime, studime të teksteve, letrare, dvjetra, matë vonshme, etjere, po edhe sidomos në përqashtit gjuhësore. Kështu që në drejtim edhe këmë dhanë kontributin tim matë-mathë. Shqipje, pra, në të kultura shqiptare, mesdhetare, gjuha, e tjerë, në raport me ata kulturat me të vjetra. Pra, që kështë e... E që farë të nga thuani nga kjo, dhe nga kjo studimi juaj, nga kjo krasim që keni bërë të gjuhës Shqipe, krasim me kulturat e vendeve të tjera? Po, shikoni, unë kam pa një botë me një sykë pak që ndryshe. Ndryshe njëri u e shëh një kulturë brenda në voshgjës e asaj kulture, frangjishten për shemu brenda frangjishtes, latinishten brenda latinishten, apo shqipen brenda shqipes. Duke I krasuar, jam vendisu për disa vlera të cilat nuk I kam vrejtur në shqipe, falë pra metodës ose qasjes krasimtare, kontrastive, po edhe disa gjera që nështëta edhe franceses kanë mund t'i vrej, jo se jo në raport me Shqipe, po edhe brenda vetë asaj gjuhe, si që I kam parë për shemullonë. Pra ndaj, vetëm me krahasime, mund të vetëdijsohemi edhe për vlera individuale të atyre gjuhve edhe apo kulturave të cilat vihen në krahasim edhe në kontrastim. Kështu që edhe punimit e mija, dhe më thanë, përveç doktoratës e cilë ka qenë e pastër e sintaksis frenge, për fjalit hipotetike, pra, ka qenë me një lidhës, cilën kam punuar 7 vjetë intenzivisht, pa u marë me asgjë tjetër, përveç mësimi të regullët që mbaje në fakultet, vetëm e atë problem. E ma vonë, pastaj, kam ba dhe disa krasimet e aty në sistemeve me Shqipen për të parë, se sa është Shqipja e pasur në krasim për shemë me frangjishtin. Dhe nështë do të habiteni, por në simpozium shkencore kam dyshmu me 83-shin në Sarajev, se në të sisteme, gjuhë Shqipja është shumë e pasur me mjetë e shprejhse, edhe me nuansa emocionale, për të shprejh hipotezat, për përthamë, se sa për shemë gjuhë frenge, edhe shumë gjuhë evropiane. Kurse këtu tjerat krasimet që I kam bërta, që I kam barë, prej gjuhës latine, gjuhëve romane, sepse në studimin e shkallës e tretë atje, që kam qenë poshtu në degën e romanistikës, kemi pasur edhe studimet e veçanta, gramatikën krasuse gjuhëve romane, po edhe të gjuhëve indo-evropiane. Ajo më kanë dimuar të vendisohem edhe për vlerët e Shqipes dhe një vend dinjitos që Shqipja merë si gjuhë në këtë, thëmë, familje të madhe indo-evropiane, po një kosisht e lidhën edhe me gjuhët romane cilët në thelë përvoshtu janë indo-evropiane. Gjithashtu ju jeni marë profesor edhe me albanologi, cilat janë punimet e juaja, studimet e juaja në këtë fush?
Përveç studimit krahasues të një kategorie sintaksore që ne përmenda, ku e kam dyshmuar se Shqipja është më e pasur në atë kategori, më e pasur jo vetëm se frëngjishtja, por edhe se shumë gjuhë të Evropës, unë jam marrë me, edhe me studime leksikore, semantike, e sidomos ato që kanë të bajnë me tematikën detare. Me tematikën detare. Dhe basa ty një krahasimeve që kam bërë, kam vrejtur se gjuhë Shqipe merë një vend të denjë në të mirë të lashtësis së gjuhës Shqipe. Se është një tezë, për këtë vërtet që ne kemi në gjuhë terminologjin detare, për shemëll, kemi fjallë të huja, kanë edhe popuj tjerë, ku tjetosh me një kulturë të madhe, mos të marrësh e t'japish diçka, është e pa mundur, po jo. Mirë po, është një fakt se ato hëzëzimi që i kemi parës në ka nga greqishtja ose nga latinishtja, në mënyrë të drejt për drejt, e me bashkëdimësi i kemi edhe sot në Shqipe, ose të shënuara edhe në formë të shkruar edhe i përdorim, aja dëshmonë si ne kemi qenë fqinj me ata popuj, me kulturat ma të ma. Dhe kja bje ndesht është me atë tezën që kanë ngritur disa studius për t'ja mohuar shqiptarve, vazhdimësin nga i lirët, po një kosisht edhe autoktonin në viset bregdetare shqiptare. Këtë ka pas iniciuar në një masë edhe profesori Ndier Çabej, po me pat këshiluar edhe mu me që i kishte lexu disa studime që i kishin pëlqyer në atë botë, që ta bëje një libër lidhur me këte qashtje. Dhe atë kështu lindi atëherë në atë kohë libri imi parë kërkime filologjike në 1981 si pas përëzisi profesor Çabejt. Në ka qarë dhe e vdish një vjetë para se libri të dilte. Ka qenë rezultat i një punë e 9-vjeçare, 10-vjeçare këtë libri parë. Dhe aty kam ofruar, menoj, që theksi kryesor gjithmonë binte për të dëshmuar ne që jemi autokton në Bregdet, a kemi fjalë tona, vendit. Ne kemi disa fjalë, pa ata nuk unë mjaftonin disa studiusve, nuk unë mjaftonin, apo nuk e kuptonin atë botë, ose nuk e vrenin, se edhe t'i kesh ato fjallë, është dëshmi që ke qena fërtyrë. është dëshmi, në nuk kemi fjallë nga eskimezët aty, që s'kemi pas kontakt me ta. Kjo ishte një, përthana dhe nuk ishte kur farminusi, të thëmë për kundrazi, kemi qena fërtyrë edhe kemi marrë. Por ishte edhe diçka tjetër. Pas të ndjeri Çabejt, unë kam vazhdu edhe të respektoj edhe sugjerimet e ti, përshka jam mirënjohës dhe e përmend me respektin më të madhë emrin e ti, unë mora për bazë shprejhjet frazeologjikë, proverbat, pravat, anekdotat, tregime që kanë bëjnë me detin. Dhe thot struktura më të mdha, e kjo ishte një njërisi, do të thosha, edhe konceptuale, po dhe tematike, cilën unë e potencoja atë botë. Dhe këte kritika e ka pëlqyër edhe aja është një satisfakcion i madhë për mu. Ma ndaj, ka qenë njeni dhe i dërpunimet më të, që unë i mendoj që janë më të avancuara edhe që sjelin më risi më të vërtet të mdha, është studimi për Zotin Ilir Bindin. Më thanë, e kam konstatu me fakte, me argumente, se krahës Romakve që kishin Neptunin, Zotin e Detit, Grekët që kishin Poseidonin, Shqiptarët kanë pas Zotin e Hujrave, të Ambla, po dhe të Detit, Bindin. Dhe mendoj edhe sot ashtu, edhe nuk s'kanë mund të, derës më sot se ka demantu as kush me kundër argumente, edhe as një fjallë mos të kishim nga ajo kohë, një kulturë, një popull, një etnos që ka Zotin e Detit, si kur Romakët dhe Grekët, si mund të dëshmosh ma shumë autoktonin në Bregdet.
Vetëm ai ishte ai Zoti. Mandej kam trajtuar çështje homerike. Homerike, nga motivet e Odises, Homerit edhe Iliades, disa gjurmë të jetra, për disa epizode, polifemit me Odisen. Dhe është interesant se si mas 30 vjetë gati, pas librit kërkime filologjike, ku unë e kam trajtu atë problem, në konsultim edhe me Qabejin, se nuk kisha fort guzim atë botë, kam pas edhe atë kënaqësi që ta gjej të cituar edhe nga një japones, kryetar i shoqatës i së homerologëve të Japonisë, një figurë poliedrike, dhe kjo ka qenë dëshmi që më thanë, aja ka lezu atë edhe ka parë të arsyeshme që me të vërtet të referohet në atë punimin tim. Ishtë një kënaqësi e madhe. Ma ndih ka dhe shumë studimet të tjera. Nga fusha romanistikës, tash po marrim në kuptimin më të ngushtë të fjalës, në aspektin krasus, mendoj se këm bërë një punë të vlefshme, të dobishme, të argumentushme dhe të argumentuar, besoj, me studimin e një romani mesjetar, frances, shkruar në gjuhën e vjetër frenge, në vitin 1188, pra shekullit 12, i shkruar në Pergamen, në romani quhet Florimond, i shkruar në gjuhën e vjetër frenge, në vargje, i ka mbi 16.000 vargje, dhe aty unë kam studiu disa motive detare, sepse në gjarja, si pas këti romani, do të thoshim edhe historiko legendar, ma shumë legendar, po të këmë shtetur në jetën dhe veprën e Aleksandrit të Madhë. Kam studiu disa motive interesante, të cilat figurojnë në librin tim 36 me radhë, hulumtime etnolingvistike, janë aty edhe në libër shifet, edhe kam studiu tre antroponime, emra personash, të cilat askush, në të vërtet, dy, askush deri më sot nuk i ka zbërthyer, me mjetet asë një gjuhet asaj kohshme, pra me greqisën, s'kan pas dhe me thanje, asë në të një, i kam zbërthy, dhe një e kam korrigju tezën e dy studiusve gjerman, për këtë tretën, dy të partë janë pra Flokart, emri Flokart, është mësus i princit shqiptar, të shqiptar me qendër në Durrës, edhe babës e ti Matakas, dhe e kam lidhë me matin, me krahinën e matit, si Matjani, si kur të thoshim këtu, kurse emri në vetë princit shqiptar, atje quhet Florimond, që në gjuhën e vjetër frenge zbërthehet, edhe vetë autori e zbërthen në vargje, e shpjegon me vargje, thonë Flor del Mond, që do thotë lulja e, unë kam interpretu lulja e malit, kurse studiusit gjerman atë e kanë interpretu si lulja e tërë botës, di blume dërganse në vellët. E unë e tash, e kundërshtoj tezër e tyre, sepse fjala mund të tërë, ka dhe kuptimin e botës, por ka dhe kuptimin e malit, bjeshkës. Por jo mal si konfiguracion, por si njësi etno-geografike. Kanunet e maleve, për shembull maleve, e kja lulja e malit, është në kuptim metaforik, në thanë maj miri, maj bukuri, maj zgjedhuri, i malit, e mali ka qenë një lloj fisi. Edhe këto i kam shpjegu, edhe plus disa motive të ashti për këto kanë kreshnike, legendare, ku heroi shqiptar Florimondi, kretë në gjunë frenge këto të vjetër, lufton me përbinësin që vjen nga deti. Kja është e simbolika e luftës e përhershme, se edhe i lirët me heret, pa ma vone edhe shqiptarët, në viset bërgjetare, kanë qenë të kanosur nga ardhacak të ndryshëm nga deti, me përgjit maja dhe. Këto që, më thënë, aja simbolik, del se ajo kanë të nështë dëluftimit të printit shqiptarë me përbinësin që vjen nga deti, aja që figuron në këtë Florimond,
e tregon se këngët tona për djerjelezëline, të dhune, për bajlozine, që vjen nga deti, për harapin që vjen nga deti, si për disa variante, mund të meren si gjumë të shkruara që lidhen me trollin shqiptar dhe me luftën e përhershme për të mbrojt nga rreziku që vjen nga deti. Zotë profesor, tu kam dorë edhe librin tuaj që flet për veprimtarinë tuaj shkencore. Dhe në basë të libri kam parë që keni marë pjesë në për simpoziume të ndryshme, po ashtu edhe keni mbajtur gjërata të ndryshme në simpoziume pra vendore dhe ato ndërkombëtare. Çfarë do të na veçonit nga kjo përvoja juaj që keni? Po, ky libër në të vërtetë ka qenë si rjedhoj e një nisme të cilën e patmar indjeri profesor doktor Jup Kastrati nga Shkodra për histori të albanologjisë, ku ai si albanolog i mirëfillët e ka parë të udhës që edhe unë e kam një vend ndër studiusit albanolog albanologjisë shqiptare dhe si pas konceptit të ti edhe disa të dhanave që ka pas ai, unë kam dhanë, i kam ofru edhe disa dhanë nga arkivi im të tini ka pas, edhe kë liber është si pas konceptit të Jup Kastratit, që ka dalë për jetën dhe veprën time dhe vlerësimet anën banë, dhe më thanë, prej studiusve shqiptar dhe të huaj. Kryesisht janë francez, italian, ka anglez, portugez, etjerë etjerë, dhe janë edhe vlerësimet për veprat e mia, për rrugën time jetësore dhe ky është gjendet edhe në internet, në Shqipëria etnike, por në gjendjen e studimeve të mia dhe rezultatet të mia deri në vitin 2003. Tash po bën gati 10 vjet, edhe vitin arsh bën 10 vjet. Natyrisht unë kam punuar shumë këtë më tepër dhe do të mund nëse ato informata dhe ti marrim vesh njerëzit edhe nëpërmes internetit në mënyrë më të plotë. Po, është e vërtet që kam marrë pjesë në shumë tubime shkencore, simpoziume, kongreseve shkencore, në vend dhe në botën e jashtme, po edhe mbajtu ligjirata, përveç dhe më thanë këtyre këtu në Balkan, vendit tonë këtu, të Shqipëri, Kosovë dhe e tjerë, edhe në viset e Jugoslavisë, Zagreb, Hvare, Ljubljane, Beograd, Sarajevë, Herzegnovi, etjerë, karakterit Jugoslav të asaj kohë. Unë ligjratën timet parë që kam bajtur në Paris, ka qenë në vitin 1973, në Universitetin e Sorbonës, në të quajtur Ecole des Hautes Études, që i bje fjalë për fjalë që të pote përkthejmë, thotë shkolla e studimeve të larta. Në të vërtetë ajo është, ajo, ajo shkollë, e quajtur shkollë, tradicionalisht, se ka fillu me një shkollë, e cila më mëndek është rritë në universitet, apo jo. Ajo shkollë, dhe më thanë, quhet edhe Collège de France, janë dy institucionet më të larta shkencore të Francës. Pra, në atë institucion kam pasat ndërë që të mbaj ligjratën tim me të parë shkencore me 1973-shin me ftesën e profesorit të mirënjohur Robert Leon Wagner. Dhe ishte këtu pikrisht tema ka qenë të cilën unë e kam bajtur për para profesorve dhe asistentve të ati institucione, jo për studentë. Dhe dhe në për një rreth shumë ma të ngusht studiusish, ka të baj, kishte të bënda ajo temë pra, me disa shprejhje, lokucione, fraza, lidhur me motive të detare, detin dhe detarin, në gjuhën frenge italiane, shqipe dhe kroate sërbe, kroate. Që do thotë, të katërtet janë gjuhë indo-europiane, për dy janë gjuhë romane, dy janë gjuhë balkanike, prap indo-europiane. Kështu që me atë rast, mund thamë kështu që ka qenë një sukses i madhë, dishka e pa pritur,
Jo që s'kishin njerëzit atje njohuri për këte, po kishin shumë pak njohuri për gjuhën Shqipe, që depërtoheshet ashti. Francezi me frangisht e italisht, mund t'i bante ato krasime, po ku me marë Shqipen? Ose, që ose ka ditë Shqipë, ku me marë gjuhë slave, për shemë, ose greqishtë e djera tjera, që që po t'a rritë, besoj një mirëpritje tjerë zakonshme, edhe lavdata, kanë qenë, pytje besa shumë interesante, i bashim krasimin, dhe kurse ligjëratat me të reja në vazhdimësi, i kam majtë në vitin 2000 në Universitetet e Parizit. Njëra ka qenë ligjërata për atë romanin Florimond, për të cilin edhe tek frances, të dusit frances dhe të tjerë, kanë betur zbrasti, unë jam munduar t'i plëcoj ata zbrasti, por edhe studiusit Gjerman, kje kanë të lju, dhe e këmajta një ligjirat për atë, për romanin Florimond, dhe arritjet e mija, rezultatet e mija në atë drejtim, edhe një ligjirat e majta nga fusha e përkëthimit, por përkëthimit të një poemi, të Viktor Hugo-it. Unë duhe shumë Hugo-in, jem pak edhe nga natyra romantik. Po, atëse aty ka pak edhe frymë orientale, sidomos ata poezit orientalet. Ja është një poezi gjendët, një poezi e jashtë zakonshme, cilin unë si profesor shkollës mesme kam filluar të përktheja, fillova të përktheja atë botë, por ma vonë pastaj, ajo u ba nuk u ba ma i përkthim të thëmë kështu vetëm intuitiv. Por përkëthimi edhe si proces kërkimor gjusor, për të kërku vlera, edhe atë e këm bajtur në një simpozium në Zagreb ma parë, para Parizit, dhe kanë qenë ditujt e Viktor Hugo-it, ujto të më vitit të saksisht, në Zagreb, dhe aja është që nu me një ligjera tjetër ndërë studimet ma senzacionale dhe shbotu në lëvistin e UNESCO-s, në atë kohë që përkthehet në 30 e sa gjuhë të botës. Mendoj, asë cekë kë metoda rrëth këti përkthimi, metoda e re për atë kohë, besoj edhe sot hala nuk di që nështë do të marë frimë pak ma vonë edhe si metodë. Në Paris ka qenë poshtu shumë e mirë pritur, e njajta tenë, edhe kështu këta ka të qenë, pas taj kam qenë në Paris vitin 2001, kam qenë bashkëmentor i një kandidatin në Paris, këtu nga Universiteti Prishtinës, cilin e kam pasur u theqër unë, dhe formuar si magjistër, në nivellin e magjistrit, dhe ajo temë që cilin e ka zhvillu të onë, mentori në Paris e ka pranu, si shumë ka pohu vetë kandidati, veç të zgjeroj pak temën, edhe 70% të doktoratës e ka pas përthujset gatshme nga punimi i magistraturës këtu. Këtë janë si pas asaj që më ka të regu kandidatim tu, por edhe ka konfirmu dhe profesori i cili ka qenë mentor edhe unë bashkë mentor me te. Kandidati 6 muj punon të me ate, 6 muj, kjo ka qenë vitin 2001. Prej 2001-shit nuk kam qenë në Francë ma. Më në e këta simpozjume, ligjërata, seminarin ndërkomtar, të Shqipes, etjera, e për këtu, po, në Tiranë, Shkodrë, e tutje. E përmendët, profesor, gjatë bisedës që e përqeni e shkrimtarin Hugo. Po. Cilat janë shkrimtarit të tjetë preferuar, poj? Cilat është dajë kanë përpësutë dhe në veprimtarin të poj? Po, shikoni. Letërsi e frenge, nuk jam aqë shumë kompetent të flasë sikur se ata literatët, që janë marë veç me letërsi, ose janë doktoru për letërsi frenge, po mendoj në nivellin magistraturës dhe doktoraturës, ka pa gjithë letërsi frenge, është shumë karakteristike, te kanë vlerësua dhe shumë të tjerë, studiust për pashëm. Thot, kur flasim për letërsi në Gjermane, që përmenet Goethe, Schillere, kur flasim për anglo-saksone, Shakespeare-i, e tjera, Don Quixote-i, Cervantes-i,
pyrat spanjole, etjer, etjer, Dante-ja prej pyrat e italiane. Franca ka pas, me të vërtet, një letërsi shumë pasur. Këtë ka dyshmua dhe shpërblimet Nobel, është një ndër shtetet që kanë numrin më të madh të Nobelistëve. Si të mos nga letërsia, gati se nuk mund flasish për të thosh i gojë është gjeni, që ke edhe shumë gjeni të tjerë. Nuk din praktikisht për këtyne me dhjetra që janë, se cilit tje për shprimatit thush gjeni. Pra në këtu është e karakteristika e pasurisë, për atë po them se ka për që i gojë, po sa qësh naturisht, po më dhe prej poetve Baudelaire, këtu në shumë më ka pëlqyer që e kam dashur, po kryesisht edhe letërsinë e vjetër, shekullin 17, interesant. Te kam pas edhe atë punimin e atëherë diplomës seminarit për femrat në teatrin e Jean Racinit. Te kam dashur shumë teatrin, e kam dashur ta klasik Racinin, Corneille-in, Molière-in etj. Po natyrisht edhe shumë të tjerë, Albert Camus për shembull, Sartre-in, UNESCO-n të dramat e ti e tjere tjere. Kështu që kjo më ka shtyrë që une në fillimisht të meresha edhe me kapak me përkthime. Startin në të vërtet, pas asaj mbi teatrin e Jean Racinit, urorin e femra në teatrin e Jean Racinit, unë e patanist bashkëpunoja këtu me teatrin e Vllazërimit atë kohë, me eseje, po edhe nga pak edhe me përkthime përkëthime të vjershave, nga italishtja, nga frëngjishtja, po edhe ndoj gjuhë tjetër, po kresë qështo, kurse sa të kënë teksteve, kam adaptuar për këthyrë tekstet, gjuhës frëngje dhe gjuhës latine. Dhe më thënë tekstet e parë të gjuhës latine, që janë përdorë në Kosovë, në përkëthim dhe adaptim, kanë qenë ata elemente latina, qëllët i kam pas atë rastin që unë të përkëthej, dhe më thanë një marrë me përkëthime, por jo mënyrë intenzive, jo mënyrë sistematike, por kryesisht jam marrë me kërkime shkencore, me studime shkencore. Për shikuesit, një sajt okon përkëthime, me që u bëhe fjalë për ta, në kone fundit më ka dalur një përkëthim shumë serios, shumë i vështirë, në Shqipe, pas 16 vjetëve. Për jetën dhe veprën e profetit Muhammed të shkruar në gjuhën frenke. Dë vëllime që atë botë, prej vitit 93 dhe 95, me një punë dy vjeqare intenzive, mi ka marrë rreth 1600 faqet shtypura në makinë, mekanike pra. Tash ka dalë për fatë mas 16 viteve, ka dalë në botim të Logos A të Shkupit. Dhe gjuha Shqipe, aja vepër për i dy vëllimesh ka qenë shkruar në gjuhën frenge ekskluzivisht prej Muhammed Hamidullah, një pakistanes, dhe e kanë përkëthy Turqit, e kanë përkëthy atë botimin e parë Boshnjakët, dhe gjuha tretë në botë në cilën është përkëthy aja vepër e Muhammedit, është gjuha Shqipe. Që është përkëthyr nga ju, po? Po, është përkëthyr nga unë. Tri kultura, si pas informatave që kam edhe sot, tri kultura kanë provuar të me të përkthejnë në urdu pakistanishten, pra, edhe në angliste, edhe në arabishte. Derim sot, si pasaj informatja që ishte edhe sot, vlenë edhe sot, nuk e kanë përkthy. E kanë njës, po e kanë lanë kështu autori vetë, Homet Hamidullahu. Përëndaj, për mua është, si me thanë, ka që një punë shumë e fështirë, po ma në fundë bjenë mirë që po shetë dritën, edhe lëkë gjusi do të kenë sigurisht në dorë. Sotri profesor, me qenë se tash veç ka ardhur koha që ta përmbyllim bisedën, pra koha ka kaluar sa ishte para parë për realizimin e kësaj kafesë mëngjesit, me qëfar të shëroni që ta përmbyllni, apo qëfar është mbetur pa thënë për fund? Po, ka shumë të pa thëna, po i kam disa dorëshkrime, po thuj se të gatshme, më duhet edhe një punë, po punoj, kam frëmëzim, kam qëtësi atje në ullëqinë mjaftë, jam vendlinën time, kam knajsi, edhe në ajri pak është për mu shumë i preferushëm, po jo, po punoj, nuk dishire fort premtoj, kam dishka senzacionale, dhe është zotje të kem të drejtë,
në qovë se kam mundësi materiale, ose gjejnë dhe një botus, që të ketë edhe mirë kuptim, besojnë që do të dalë edhe ndë i vepër. Atër, faleminderit shumë që keni gjetur kohën të jeni mësafiri ka pesë vëngjesit, ju dëshirojnë rallë parë shëndet dhe po ashtu sukses në punën tuaj. Qofshim e nërë, faleminderit për ftesën, ju uroj të gjithat mirat dhe sukses në punën tuaj të ardhshme. Shtefansi, faleminderit shumë.